Këto dy motra nga fshati Radevi Graçanicës janë detyruar që në këtë mënyrë të zëvendësojnë mësimet që do të duhej të ndiqni në shkollë. Por për shkak të kushteve të rënda ekonomike, ato përkohësisht e kanë ndërprerë vijimin e shkollës, pasi që ajo ndodhet 11 kilometra larg fshatit ku jetojnë. Për të bërë bashk me nxënësit e tjerë, ato duhet të udhtojnë për në shkollën vëllëzërit Frashërin e Lipjan, gjë që thonë se nuk kanë mundësi financiare për të paguar transportin privat që kushton 20 euro. Jam në shkollën vëllëzërit Frashëri. Muaj më ka duke me ndërpre shkollën shere kushteve, që s'kom pas kushte me pagu kumbin, 20 euro mujor. Normal që kom pas shef edhe zisa heri këmë thonë edhe motrës, më ka mungua edhe klasa edhe krejt shkolla më ka mungua. Po s'kom pas kushte në shkollë. Më kam pengun shumë sepse s'kom pas qef me nalë shkollën kërë. Edhe besaj që kam e shku tash edhe kam e mësë më mirë. Unë jam klasën e 6 edhe mu kam unë e kundishme në bërë shkollën se si kena pas bashkë më kushte të mira. Kam qef me vazhdu shkollën se edhe shëtë me janis, që thonë, edhe mësaj mirë. Adin e kam notën me 5 edhe me 4. Mirë mësaj. Këtë landë t'i ka mirë. E kena pas shtirë se me qëta shpju, thamë në vish me kushte, që në anë më shka mirë shkolla, po me qëta kushte edhe më nuk më shka mirë. Dhe më shku thamë, sebet më nge, sa du me thamë, në të për ma zbriti mu. Kjo ka qenë vetëm njëra nga arsye që një numër i konsiderueshëm e kam braktis shkollimin gjatë vitit 2021, si dhe vitet para plake. Si pas të dhënave të Ministrisë së Arsimit gjatë viteve 2020-2021, 992 nxënës se kanë ndërprerë para kohë shkollimin e detyrueshëm. 109 janë nga niveli fillor, prej tyre 63 djem dhe 46 vajza. Kurse sa i përket nivelit të lartë, shifrat janë krejtësisht tjera. 883 nxënës janë larguar nga bankat shkollore, ku 688 prej tyre të gjinisë mashkullore, kurse 195 të asaj femrore. Sipas Agjencisë së Statistikave të Kosovës, është evidentuar edhe rënje sa i përket institucioneve arsimore. Në vitin 2020-2021, 1058 institucione arsimore kanë ofruar shërbime arsimore në nivel vendi, kurse krahasuar me vitin e kaluar i bie që tashmë funksionojnë 36 shkolla më pak. Rënje më evidente është theksuar nga nxënësit e komunitetit rom, ashkali, egjiptian, turk, goran e bosnjak. Në kuadër të organizatës jo qeveritare Balkan Sunflower, operojnë disa qendra mësimore të cilat kanë për qëllim të parandalojnë braktisjen e shkollës nga fëmijët. Sipas Muhamet Arifit nga kjo organizat, ndër vite ka pasur rënje të fenomenit të braktisjes së mësimit, mirëpo sipas tij, më problematike vazhdon të mbetet vijushmëria e rregullt e nxënësve në shkolla. Problema më e madhe është vijushmëria e rregullt e fëmijëve. Në që fëmijët mungojnë shumë shkollë, e tash arsye të ndryshme. Është puna në rrugë, kërkim limosh në rrugë, është kanë mbledhje kanaçeve dhe sanë tjera për shitje, domthonë që i ndihmojnë familjarëve për me siguru kafshatën e gojës. Këtu e kemi problem më të madh sepse situata ekonomike është kaq e rëndume dhe familjet nuk po kanë çare në mënyrë pa e bëkit punë, është shumë e keq që më marr fëmijë me dorë rrugë. Po kjo po dohet kryesisht me fëmijë që mbanë klasat 6, 7, 8, anena dhe këtu është ai rreziku i braktisjes. Veton Berisha nga Partia Liberale Egjiptiane ka thënë se fëmijët e komuniteteve janë më të prekur nga kjo dukuri, e cila është mjaft shqetësuese dhe e ndjeshme. Vlerësoj që kohën e fundit është më pak prezant për faktin që janë bërë disa punë gjatë një periudhe 8 vjeçare sa kanë qenë aktiv në kuvendin e Kosovës, edhe në institucionet e përmes Ministrisë së Arsimit,
kemi arrit shumë që me zbut këtë fardukurie dhe në mas të madhe fëmit janë këtu në shkollë. Me gjitha të është prezente, është eksistente dhe konsideroj që ka bas një aftush me kushtetuse dhe ligjore që kjo dukuri me u braktis, me u eliminu në tërsi dhe se cili fëmi i komunitetit e gjiptian edhe komuniteteve tjera me qenë në shkollë dhe mos me qenë jashtë procesit mësimor. Nga Balkan Sunflower kanë thënë se vazhdimisht ndryshon lakorja e largimit të nxënësve nga bankat shkollore, mirë po braktisja më e madhe është vënë rreth nxënësit e shkollës së mesme. Kolë raste më të rralla shumë që fëmija po diskriminohen në përshkolla edhe po njën të demotivuar edhe për kështë shkak të braktisë shkollën, edhe nështë rasti më i keq është që kemi me qindra të ri që kanë kryer fakultetin, bachelor edhe plus master, e shumica atyre janë pa punë edhe të rrit po demotivohen. Pse më shku në shkollë, pse më shku në shkollë mesme, pse më shku në fakultet kur nuk ka punë garantuar. Ka diskriminim punë sa në tjera, edhe gjitha këta faktorë, ka edhe të tjerë specifik më të vogël, po ndikojnë që ende me numër më të vogël ka braktisje. Sipas sociologës Flaka Ymeri ka faktorë të ndryshëm që shtyjnë nxënësit të lënë shkollën. Shpesh herë dëgjojmë që faktori ekonomik ja u pamundson fëmijëve të vijnë shkollimin, duke ju mungu fatkeqësisht gjonat elementore, veshëmbothjet, mos plotësimi e nevojave nga prindrit për t'i çuar në fëmijët në shkollë ashtu si kur shokët e tyre, të themi që është bërë një dukuri që fëmija sot shkon i veshur, bukur në shkollë, shkon i rregulluar, edhe të krijohet një diferencim, që është njëri prej faktorëve. Masni edhe ka prej atyne përme që nështëta nuk ju dhonë rëndësi shkollimit dhe zhvillimit të intelektit fëmijës tyne, duke mos i menduar pasojat edhe janë kriju në akomodimin e tyne, në atjetën e tyne që hajtë se e bon një pun, hajtë se zoti risku nuk janë ndalan as kujt, mirë po nuk janë këto arsye që mos zhvillohet jeta e tyne në aspektin arsimor edhe të shkollimit. Unë i kisha lutur gjithë prindrit që të investojnë në fëmijët e tyre, nuk ka rëndësi se si ata duken, është rëndësishme të vetësohen që shkollimi dhe zhvillimi i tyre intelektual do t'ja rregulloj jetën e tyre në një të ardhme dhe sigurisht që do të ndihen më komod me fëmijët e tyre dhe me familjet e tyre të cilat do t'i krijojnë. Si dukuri shqetësuese e cila vazhdon të prek sistemin arsimor, është vlerësuar edhe nga njohësit e arsimit. Rinor Qehaja nga Instituti Edgard ka thënë se për të luftuar kjo dukuri negative, duhet patjetër që institucionet të marrin më seriozisht raste të tilla dhe të reagojnë ka shikë këtyre situatave. Nga jo që ka neve kemi mund një të ru për gjatë gjithë këtyre viteve, në është dëshmu që braktisjet shpesherë kanë në arsye shumë individuale. Ndaj edhe reagimi duhet të jetë edhe individual kërshi se cilit rast. Ndaj edhe rëndësia e përfshirjes të fuqishme të komunitetit lokal të shkollës, pra një komunitet i fuqizuar dhe fleksibil me një autoritet dhe autonomi në mënyrë që të reagoj kërshi qëfar do arsye që i shpije të ri dhe të rejat të braktisin dhe të ofrojat përkrahjen pikësparit për nxënësit, të orientoj pastaj institucionet lokale edhe për krahje dhe reagim ndaj familjes që shpeshherë janë inicius të praktisjes. Sipas Veton Berishës, përgjegjësia bie te institucionet të cilat duhet të krijojnë mekanizma rregullues brenda shkollës për të parandaluar një dukuri të tillë. Për faktin që ne kemi një ligji për mësimin para universitor, është një legj i cili e obligon secilin fëmijë, domethënë deri në shkollën e mesme, e obligon secilin fëmijë me qenë në shkollë. Dhe derisa ekziston një legj, institucionet duhet krijojnë mekanizma, sigurisht përmes mësuesit, sepse një fëmijë i regjistruar ka evidencë në shkollë dhe ai fëmijë gjithmonë evidentohet nëse nuk është në shkollë dhe mësuesi fillimisht duhet të reagojë përmes drejtorit dhe drejtori të kërkojë nga prindi arsyeshmërinë e mungesës së fëmijës. Dhe në rast se s'ka përgjigje, atëherë drejtori sigurisht duhet të lajmërojë institucionet
për kocën në këtë rast, organe kujdestarisë, qendrën për punë sociale, qendra për punë sociale bashkë me Ministrinë e Arsimit, të ndërmerë veprimet të nevojshme për kthimin aty fëmijët në shkollë. Ka që është ky proces, nëse institucionet duhen të mos lejojnë asnjë fëmijë të mos jetë në shkollë. Rastet kur nxënësit largohen dhe mungojnë, duhet të raportohen nga shkollat në organet gjegjese e më pas të referohen në qendra për punë sociale. Vebi Mujku nga qendra për punë sociale në Prishtinë ka thënë se është ngritur vedia e drejtuesve të institucioneve shkollore, të cilët raportojnë kur nxënësit mungojnë për periudhë më të gjatë kohore në orët mësimore. Ai ka treguar se çfarë bëjnë në rastet kur hasin në fëmijë që braktisin shkollën. Kur rasti të kalon gjitha kompetencat dhe nuk arrin të sanohet nga shkollës, atëherë intervenojnë nëse ÇKS. Ne morëm zakonisht një informacion nga vetë shkolla, të cilët në hefën informatat e para, në pregatitin një raport se çka kanë punu dhe në atë moment në atëmi, dhe ne organizohemi caktuar një menaxher të rastit, i cili mirët fillimisht në kontaktimin e familjes dhe fëmijët, realizojmë intervistat e para, i morëm gjitha arsyet edhe i shohëm se cilë tjo shka parti dhe përshka se një fëmijë nuk po vjen mësimin. Në këto raste, në raste edhe ne vetë nuk të jarrim, të dalim, të dojmë një zgjidhje, atë organizojmë edhe një formë tjetër, duke organizuar takime multidisiplinare, ku ftojmë edhe aktorë të tjerë, prej drejtorisë së arsimit, prej shkollës, prej shëndetësisë, prej policisë, prej mbrojtjes së viktimave, pra të gjithë aktorët të cilët ne konsiderojmë që janë relevant, lidhur me rastin, ftohemi dhe ulemi bashkëarisht dhe diskutojmë. I ndajmë detyrat dhe shohëm se cilat janë zgjidhjet të cilat duhet të bëhen. Me një herë, një menaxher i rastit, i cili me rastin zhvillon planin individual të punës për fëmijën dhe vazhdon procedura. Ndërkaq, si pas sociologës Flaka Imeri, dukuria e braktisjes së shkollës përveç afat shkurta, ka dhe pasoja afat gjate të cilat më pas ndikojnë të rinia e vendit. Vërtet është shqetësuese kohëve të fundit shumë dëgjojmë që fëmijët e braktisin shkollën. Tu e di që shkollimi është esencial për njeriu, për individin, edhe është vetë ekzistenca e tij. Nuk do të kisha dashur asnjë faktor të arsyetoj që ata ta ndërprinë mësimin ose procesin e intelektit tyne, sepse varet jeta e tyne, ekonomia e tyne, mirëqenia e tyne, edhe ajo mendore, po edhe ajo ekonomike që nuk përjashtohet. Tu e di që na nëse nuk kemi një proces arsimor ose të zhvillum të intelektin në ndonjë zanat të caktuar, atëherë sigurisht që jetën do ta kemi më të vështirë në një të ardhmë të afërt. Mos flasim për të ardhmën e largët, tu e di që pastaj ne kalojmë në përgjegjësi të ndryshme. Pothuajse në të gjitha institucionet shkollore të vendit mësimin e vijojnë të gjitha komunitetet. Një ndër shkollat në të cilin ndjekin mësimin nxënësit e komunitetit rom, ashkali, egjiptian, turk, goran dhe bosnjak, është shkolla fillore Selman Riza në Fush, Kosovë. Drejtoresha kësaj shkolle Remzije Bogujevci ka thënë se janë të pakta rastet kur nxënësit e komuniteteve jo shumic largohen se diskriminohen. Mirë po si pasaj, nxënësit braktisin shkollën për t'i ndihmuar prindrit për të siguruar të ardhura financiare për jetes. Në shkollë nuk ka me thënë shoku apo shoqja vallat të je këti minoritet apo këti minoritet. Ja, zbashku lunë, zbashku hajnë. Zbashku të gjitha, edhe rrinë, edhe ullën, po ma e mirë, asë mirës, onë që e kamën që në zonësat klasë etnikisht pasur nuk kam, edhe nuk shkojnë të para gjukimet. Jo së ullëna, jo ullëna, jo po ullëna, jo pëse po ullë, jo diqka. Që kjo është? Që kjo është nërësia jeme me e madhe edhe kur të shë që vinë. Braktisi mas shumë të i kanë vajzat. Për momentin, na i kemi këthy tri vajza, por që dy javë nuk jënë të ardhë fare heqë. Ndërkaq, shkollimi themelor është i obligueshëm me kushtetu dhe i reguluar në bazë të ligjeve në fuqi. Si pas ligjit për arsimin para universitar në Republikën e Kosovës, asnjë personi nuk guxon t'i mohohet e drejta për arsimim.
Si pas po të njëjtit ligj, arsimi para universitar është përgjegjësi e përbashkët e prindërve, institucioneve arsimore dhe aftësuese, komunave dhe qeverisë, si pas funksioneve dhe detyrave përkatëse të përcaktuara në këtë ligj. Ani pse është vënë re një rënje e lehtë e dukurisë së braktisjes së shkollës nga fëmijët, përsëri mbetet shqetësuese fakti se fëmijët duhet të largohen nga shkollat për arsye të ndryshme.